Në fakt, mund të themi që në vend që të jemi perfekcionist, të jemi versioni më i mirë i vetes tonë. Pra, nuk është, nuk, jo pa tjetër ne duhet të heqim dorë nga përmirësimi, por nuk duhet të shkojmë në obsesionin e të qenit si dikush tjetër. Ne shohim imazhe dhe duam t'i përngjasim, pa kuptuar që ti nuk mund të jesh Rihanna, ose Kim Kardashian, ose J-Lo. Ti vërtet mund t'i bësh flokët ashtu, mund të bësh edhe buzën dhe hundët, edhe mozat, edhe por ti nuk do shkelësh në rrugët ku shkel ajo, nuk do jetosh në vëndet ku jeton ajo, nuk do... Hash ushqime të hajo. Nëse ndihet mirë ai person që e bën, po nuk ndihet mirë ai person. Për të jesh i sigurt që nëse ti, shikoj, ne jetojmë pa përjetuar, mendoj unë. Domethënë ne jetojmë pa përjetuar, por pa brendësuar me celular për foto, nuk shijon vendin pamjen e natyrës. Dhe asgjë që ti nuk e përjeton, nuk e vë shtres në lëkurën tënde. Në fotos kemi kujtime. Dhe kjo është një fat tjetër. Shiko, ti përmende pak më parë në fakt ata me cilët punon. Pra, ti je personal trainer, ke koj që punon dhe sigurisht konkurenca, rivaliteti, edhe me ata të tjerët që janë trainer aty, sigurisht ekziston. Po ti vetë, tek njerëzit që merë për sipër, përpiqesh ti diktosh një stil jetese, apo një trup perfekt, një qasje perfekt të dherën fund të gjësë? Unë mundohem, sa mundohem për stilin e jetesës, për të jetuarit shëndetshëm. Mundohem. Mundohesh. Aq orë sa... Sa është në tutelën time, mundohem. Pas e kur de... Se tani e kam fillu më bëdhe psikologe, dhe sot bile sa po u shkputa nga palestra, ishte njëra që se që kishte... Dhe i them, po mbonë edhe psikologe, tani duhet bëhet edhe psikologe. Duhet pa tjetër, marim dhe kurse, përveç instruktore. Dhe qasje. Por, mundohem që t'ja shpjegoj. Mundohem që t'ja shpjegoj çfarë është më e mira, e jetës, e të jetuarit, e të bërit stërvitje. Me që dhe të mënyre jetesës, sot me duham apo zuham ne i shtynë, du me thëni, i demoralizon pak. Se vjene atë dhe thotë, për mirë me zemra ime, shi si është bërë kjo këtu tani, pëse mos bëjmë dhe unë kështu? Oke, shumë i të një shëmbull shumë i thjeshtë, i bukur, i sakt, mi që kapëm J-Lon e Shakira në kujtë dionë se qëfarë. Mendonë që ato nuk kanë lekë të shkojnë në të gjithë qëndrat estetike për të bërë të gjithë qëfarë bëjmë? Po s'ka nevojë të shkojnë, se shkojnë vetë në shtëpi. I shkojnë, por çfarë kanë kuptuar më të mirë që është aktiviteti sportiv. Dhe të ngrënit mirë. Po kanë mundësi ato për të provuar të gjithë mënyrat, sepse nuk ishte dot gjëja. Është një biznes me fjalë ngritur, kështu që tani, shkojmë pak të televizionit, si shfaqet në punën tonë këj perfekcionizëm? I cili ka këthyr vajzat e ekranit në modele perfekte, bel, prer, vitet... Merë dhëmbët, merë dhëmbët, janë një nga simbolet më të mija. Dhëmbët, ke një uniformitet të jarë zakonshë. Televizionit është nga fushat që është i bombarduar nga nevoja për perfekcionizëm. Së është vetëm, si është nevoja për perfekcionizëm, është shumë e çuditshme, sepse... Me këdo nga vajzat apo djemë të ekranet që të flasësh, se cili do tjetë unik dhe ndryshe nga tjetëri, dhe pa pritur të ishe një fityr gjithande. Shetë një të nëhund, që ndër të tjera është i pari që ndërshta dalon më shumë një portret, dhe sa do të cudic me ta kesh, mund të ambash. Sepse për ndryshe qëfar do të diferencoj ty. Dhe unë nuk jam kundra asë mirëmbajtjes ose për kujdesjes për e qitjen tënde t'jash.